أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فلنبدأ من تقوينا الله عز وجل صلوات الله عليه وسلم والسلام نظر الله زلم من الإجراءات المدريد مراق بما ذلك فول البر هستورين بسنطار التعافر من فرعون أقوى الرفيمين بسنطار التعافر من فرعون. الله عز وجل për këto rëfime, për këto të regime në surën Hudhët, ajetin 100-102, dhe li kemi në mbaj lë Kur'an në kësu, a lejkë minë e në kajimë në hasif, wa hasif, wa ma vëlem në, wa lakin vëlem në fësëhum, fa ma agënat anuhum a lejëtum, wa leti edhune min duri Allahi me shenë në majam rabbik, wa ma zadun gajrë të tbil, wa këdhalik e akhdu rabbik e la akhdu lë Kur'a, wa hi valima, minë akhdu hu edhimu shedim. Këllën disa prej historive, gjypjetëve që për të tërgojmë të jo Muhammed sallallahu alaihi wasallam, disa për tyre ende qëndrojnë kurse disa të tyre janë vënuar dhe shkatruar. Në nuk u bëm atyre kur padrësi, kur ata i bëm padrësi dhe vetës të tyre. Hynë që ata i adronin Zotën dhe në të Allahut, nuk i ndihmuan atyre aspekt. Nga se ku erdhe urdhë i Allahut për dënim, aty nuk u ushtuan arë kuqët sjetër për dhe shkumbjes. I tjilë është dënimi Allahut, kur në dëshkëm dhe në banime që bëjnë gjunahe, me të vërtet dënimi i ti është i dhenshur dhe i ashpër. I dhe ashtu Allahut në surën Rumë, ajeti 37, ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قوم فجاؤوا بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. بعد شو كمي نيسا تدرغوار كمي درغوار برا تيدك بوبو جاتورة حتى هم برا شيدنا تيد ما أرغمان ده چارتا بور بوبو جاتورة مهوان برا داني نشقوا هم كيش برسيت كاش دوتور أيوان يفض الله عز وجل چند دين دي هموين بس انتارا داتا چه إن اشتروان زوت الجل وحي ده نوبا نشت إستوريا Firaunit do thot me besimtarën e afërt që të pa shumë gjëra, do thot që ka me qenë e kuota gjithmonë përballë vërtetës, por ajo humbet dhe dështon nga se e vërteta e cila ka burim fuqinë Allahut Azza wa Jall, do thot ka përfundim të mirë e jo sikurse e kuota. Dhe në vazhdon në çdo vend, do thot në çdo fund të historisë, Allahu Azza wa Jalla thot në çdo histori e pranore, Allahu Azza wa Jalla thot në sunë shora, në çdo fund të historisë, ajeti që përdonon, të ketë dhe mund të thëhë lëna u në fidel ila ai huma kanë të mu'minin, për të gjitha historitë, do thot për kriminalët dhe mëçorët mohuesit, ata quhet të ngjeshur ata ndaj një shkatrum. Por ka dyshim se në këtë çështje ka këshill, por ende njerëzit nuk besojnë pra me Allahun Azze Mujek. Qështja dytë që ka të bëjmë me këtë tim është peshore të kriterë dhe njerëzve të sëkotës janë gjithmonë të përmbysura, të kundur të e të vërtetis. Dhe normalisht kjo është në kohët e ershme dhe në kohët e sotme. A ne të ndërrua vëzër, shikoni peshore të kriterë dhe njerëzve të batilit kohëtës, në kaluarë, ndaluni lezoni dhe meditoni dhe thyrë, dhe kone e sotit, dhe keni për të gjithur se të gjitha ato janë të përmbysur. Por shembo, Firauni i tha popullet vetë, dhe thot një diçka që shumë është e madhe dhe aronë dhe lojnë e rujt, që Allah e përshkujt i të nësurën në nazi ajta, e të 24, e kale, e në rabuku më l'ale, thuaj unë jam zotë juaj më i lartë, dhe lojnë e rujt. Gjithashtu Firauni nuk ndalë me kaq, i tha popullet vetë në ajetën 38 surës Qasas, ma alim tu lekum min ilahi ghayru, ghayri. Unë nuk di për juve që ka Zotë tjetër përveç mi e Zotën e Vërtetë. Andaj Firauni ishte prishës i rendin tokë, shkatruës. Ishte normal kiqëbërës i madhë, zullumqarë, kriminel. E kjo me tekst nga Kurani dhe thotë, ku Allahu Azza wa Jall thotë për Firauni në surën Qasas ajeti 4, inne Firauni ala fil ardi wa ja'ala ahli ashi'a jeste dhaifu taifet e minhum, i dhe bihu e menahum e stahin nisahum minu kene, minil mufsidin. Me të vërtetë Firauni të reguje me një madhë në tokë dhe banorët e saj i kishte përqarë në grupe, pike 5 i kishte burë. Nisa për tyre i përndishte për të mbytë, nisa për tyre u avrisë të fëmijët me shkuj, nisa femat i alin të gjallë, dhe normalisht Firauni ka qenë keqë përës të lojnë. Firauni u buë në nëtë kuptime fjallës gjelos për fenë, në thotë kinë se ajo fejë qenë ka vërtet, kinë se aje ku ka zoti i vërtet të lojnë e dhe këtë dhe bëndë duke e mbrojtur fejnë e ti nga ndryshime që i kanonësëshin asaj feje nga në mësajt e lisën.
Firauni u bën thirr, do thot u bën thirrës, do thot ndoshta deshi ai realisht tregoi para popullit vet se kim se unë jam përmirësues. Jo mjeri mirësie dhe sigurisë. Sa që akuzon të Musa a.s. se kjo po ndryshon fenë dhe kjo realisht po bon shkatrime tu. Allah vë cekë i këtë në tekst Firaunit në surën Ghafir. A kale Firaunit dhe runi e këtër Musa e valjedu u rabbe i një khafu e ju bendile dine mund au e ju dhe herë e fin e ndit fesat. Firaunit tha më lini të vras Musa i hajnë të vras zotën e vetë ndinë. Vërdet friksuam Musa i do të ndryshon ju e fenë tuaj ose do të sjell trazira në shkatrimin tokë. Në një vend tjetër tha Allahu sura Ghafir ma uriku illa ma ara wa ma hdikum illa sabila rashad. Unë ju tregoj vetëm atë që shoh dhe ju zoj vetëm rrugën e drejtë. Nëse do të jeni më ala në sura Al-Araf ayat 27. Lidhe me popullin e Firaunit thotë: "Wa qala al-mala'u min qawmi Fir'aun atadharu Musa wa qawmahu li yufsidu fi al-ardi ويذرك آلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون بوبو فرعونت باريا بوبو فرعونت ثان أما زغال ضالش مصاني ذات بوبو ذيك دبي نغا ثلاثة طوق إذا غال ديوان ضيكو فرعونت إذا شدو براكيس ان كيو دازو دات طوق فرعونت ثان مكشين سيني سندوز بياتا ذا كيني فوشي ندو براس ان ديان بطورة ندو ديلان جاو دفات gratë të thot apo vajzat e tyre nësa djenë do të lëmpisin e tyre dhe të janë peshorët kriteret e të sëkotës të përmbysura nga të cilat mashtrohet ai që nuk ka logik shëndosh dhe mendje. Faraoni i tha popullit tij: ma urikum illa ma ara wa ma hdikum illa sabila rashad. Sura Ghafir 29. Unë ju të regoj vetëm atë që peshon dhe të dini se ju zoi vetëm në rrugën e drejtë. Përsa Allahu si për një shtrim ndaj Firaunit fjallë e ti pretendimet e ti në surën Taha e të shtatë në thaë dhalle Firaunu kaumehu wa ma hada. Firauni i soli humbje popullit vetë dhe kurën e kurës asë një hem nuk e qojnë në rrugën e drejtë si që pretendon dhe kjo vjën të avë kërminen. Pasaj Allahu në surën Hud e të 96, 97, 98 thaë: وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِنَّ فِرْعَوْنَ وَمَلَئَهُ فَتَّبَعُوا أَمْرَ فِرْعَوْنَ وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ إِلَّا بِرَشِيدٍ يَقْدُمُ قَوْمَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَأَوْرَدَهُ النَّارُ وَبِئْسَ الْوِرْدُ الْمَوْرُودُ. Ne dërguam Musajin me manipulim dhe argumentet tona qarta tek Firauni dhe paria e tij. Por populli shkoi pas udhit të Firaunit, meqense udhit të Firaunit nuk ishte as pak drejtë. Ai do të udhëheqë popullin e tij në ditën e Kiametit dhe do të dashojë në zjarr. Sa vendi shumëtuar është ai ku do të sillen ata. Pra, të gjitha këta që u mashtruan me peshorët, kriteret e përmbysura të njerëzve të sëkotës dhe batilit dhe i pasun, do të hyjnë bashkë me ta në zjarr. Nëse u rreshtun në rreshtin e gabuar dhe do të pikëllohen në një kohë ku pikëllimi realisht aty nuk u bën dobi. Atë normalisht pikëllimi nuk ka as pak dobi për ta. Do thotë në ditën para ku dalin para Allahut Azza wa Jalla. Fëtë Allahu Azza wa Jalla në surën Ahzab, ajetet 68-68, dhe thot 66-68-68, jaume të kallëbë u gjuhum finna, ja kuluna ja lejtene, atana Allahu, atana Rasulah. Wa kalu Rabbana inna atana sadetana wa kubaraana, fa dhalluna s-sabila. Rabbana atihim dhifejni min l'adhabu, wa l'anhum l'amen kabira. Dhe kur fityrat të tyre do të urrëtlohen në zjarë, atë dhe thonë, asi kur të ishin binur Allah dhe të dërguar të ti. Dhe të thonë o Zotë jonë, ne ju bindun u dhezve tanë, prizve tanë, e prorëve tanë, paris tonë, për ata në shmangon, realish nga rruga drejtë. O Zotë jonë, jepjo atyre gjenim të dyfisht dhe një malkim të malë. Surën Ghafir, ajeti 48, thotë Allahu, o i dhe të hajë gjune fin nari një kurun, fe je kurun e të duafa, الذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فلن تغنون عنا نصيبا من النار. قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. ذا دريتن قد دوت جرين دن زيار تدوبتت إي دريتوهن وذهزفت أبرور وتتورة
jana ishin i thartuaj, andaj na shmangni, largojnë një pjesë të dënimit tonë që përshjojmë. Ata që madhështuashin për atyre e prorot, prisit të tyre në dalalet, të thonë të gjithë jemi ne në zjarë. Allahu tashmaj ka gjykuar për ti dhe s'kena mundësi me ndihmu as vetës, as juve. Dhe normalisht, do të vazhdojmë të flasim rreth peshoreve, kriterëve të përmbysura të njerëzve të së kotës, në kone sosu. Për shembull, krishterët thonjë, Zoti është biri Marijemës. Mesihu Isai është Zoti, do thotë Mesihu Isai është biri i Zotit, krishterët. Allahu është njëri prej trinisë. Allahu na ruaj. Dhe normalisht e përdorin metodologjinë e mbytyjes së muslimanëve në çdo vend të botës. Dhe këtë e jemi dëshmitarë dhe e shohim edhe nëpër rrjetet sociale dhe çështjet e ndryshme më në rrugë. Pastaj çifutët thonë Jehudit, u qalet el Jehudu Uzairun ibn Allah. Uzairi është biri i Zotit Allah në rrugë. Ose thonë Jehudullahi maglula, ndër Allahut është e shtrënguar. Allah është kopas Allah në rrugë. Allah është i varfër nëse jemi të pasur. Këta janë çifutët, nëse dhe le luftojnë islamin me çdo gjë që posedojnë. Prej fuqisë dhe kanë normal pushtuar xhaminet Aqsa. Thotë në Palestinë, që hjeka e xhamive dhe muslimanët në atë vend nga këta njerëz të brisht dhe vendet e muslimanëve ku do të çoshën bëhet hiki nga kurtët dhe dëmi i tyre. Pastaj ata që kanë lejthit nga islami xhavarixhët i konsiderojnë musliman si jo besimtar. Bile bile shkojnë as larg e lejojnë dhe urdhërojnë vrasjen e tyre. Ata kanë vrarë prisin e besimtarëve Ali ibn Abi Talibin radhiyallahu anhu. Dhe normalisht pretendojnë se janë të vetmi që mbajnë lart flamurin e lusës rrugën Allahut azza wa jall. Pastaj Rafidit, Shiat akuzojnë nënën besimtarëve Aisha radhiyallahu anha për imunitet zotën e rujt. I konsiderojnë si bio besimtar shokët e pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. E mallkojnë Abu Bekrin Omerin radhiyallahu anhuma si dhe i torturojnë dhe i vrasin ndjekësin e ndjekësit e sunetit ehli sunne wal jamaa apo sunnit. Këta në peshore njerëzve të kotës konsideruan si ruajt të fes, të ata, ama jo realitet, ruajt siguris, qëtsis, luftëtar rrugën e Zotit, duke u quajtur, e quajtur vetë në tyre, Hizbullah, pale Allahut duke i mashtru, dhe duke i apërsjellu kurthët njerëzve, sikur se kinë sa ta e ndihmëtar të fes. A ne të ndërrua, Lëzër, nëse veprat e këtyre gjithve që i cekëm, krishterë, jahudi, khavarijë, rafidi, do t'i peshoni me peshoren e Kur'anit dhe Sunetit, që është peshore më saktë dhe më vërtet, do t'na bëjë qartë se pikërisht ata janë shkaktarët e shqirgullimeve të shumta në tokë, dhe pikërisht ata janë mendjeletit. Allahu azza wa jalla sura Bekare, fillim Kur'anit ajetin 11, 12, 13. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, qalu innama nahnu muslihun, ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Wa idha qila lahum aminu kama minan nas, qalu nu'minu kama amana as-sufaha. Ala innahum huma sufa walakin la ya'lamun. Kur thuhet atyre mos bëni shërbim në tokë, ata thonë ne bëjmë vetëm përmisime në tokë. Por janë vërtet pikërisht ata janë shkaktarë të shpëllimeve. Nëse një gjë të tillë nuk e kuptonin dhe nuk e ndinin. Dhe kur atyre u thuhet thotë Allahu besoni dhe ashtu siç kanë besuar njerëzit e mirë të tjerë para juve, ata thonë vallë atë besojmë edhe ne siç kanë besuar me dinëtet. Por jo në të vërtet pikërisht ata janë me në letër, por nuk e dinë këtë çështje. Andaj, do të pas kujdes nga mashtrimin me peshorat, kriteret e njerëzve të kotës, të cilat në realitet janë të përmbysura dhe s'kan bazë, edhe do thotë janë të devijuara. Pika e tretë e kësaj teme, kësaj historie, këshilla e besimtarit përmban për kujtim dhe paralajmërim. Të duhet vëllazër, ky besimtar, ky burr, i cili është besimtar dhe ka qenë i afër me Firaunin. Thotë Ibn Abbas radiyallahu anhu, nga familja e Firaunit nuk besoi askush përveç këtij burri. Dhe grua e Firaunit 2 vjet kanë besuar nga familja e tij. Ky besimtar është ai që tha në ajetin 20 surës Al-Qasas: Ya Musa innal mala ya'tamiruna bik liyaqtuluk fakhruj inni laka minan nasihin. O Musa, paria e Firaunit, populli është mbledh, e po posedojnë
për të bërë plane, për të dovrarë. Andaj të këshilloj të ikësh nga se kjo këshillë që përdaje po është e sinqertë. Dhe kjo e bandë të fshetë besimin e ti realisht nga popullet i përveç ditës kur Firauni tha dhënoni e këtu lëmuse ma leni mua dhe thotë Musajin që të qëroj hesabet me të një farforme ma leni Musajin që të vras dhe kur dëgjoj këtë fjallë dhe thotë kjo njëri normalisht në ndi keq edhe dhe thotë kur dëgjoj këtë fjallë të Firauni besimtari e ka ploj hidrimin për hirtë Allahut si që ka në hadithin e vërtet nga Abu Dawudi që hadithin e ka seksu Shekh Albani thot lufta më e mirë është fjala e drejtë në transmetim fjala e vërtetë tek prisi udhëheqësi tiranë dhe zullumqar andaj nuk ishte fjalë më të madhe më të rëndë tek Firauni se sa fjala e besimtarit që Allah po shkruajë surën Ghafir ayat 28 e te khtulune rajulen e i e kule rabbi Allah në këtë gjë e kumbil bejinati mirë rabikum falë do të vresni një njeri vetëm se thot Allah o Zotë jenë ndërko që aju ka sjell juve argumentet qartë nga Zotë Gjellewala pra si po e vresni personin vetëm se thot Zotë jenë është Allah ndërko që kjo njeri që po fletë kështu u a ka ngritur argumentet e një pasesh një të tregojnë pohojnë saksines e asaj me të cilin kjo njeri i ka arë njerëze nga Allahu Azza wa Jalla të ndurë a dhezër besimi kër i mbush zemrat projektojnë vëllahi burra. Burra të cilët i shtynë drejt gjdo mirësie dhe ndalon nga gjdo e keqe. Po shemol besimtari nga të afrim dhe Firaunit e mbant në fshet besimin e ti. Me gjithat, kur e kuptoj dhe dëgjoj vendimin e Firaunit tiran për vrasin e Musajt e Islam, doli pa po para popullo ti duke i këshilu me një këshil që përmbant e përkujtim, ama dhe që përmbant e paralemrim Allahun gjun e këti besimtari, thot në surën Ghafir ayat 28. Po kale rajulun mu'minun min ali Firaun. Yektumu imanah ataqtuluna rajulan ay yaqulu rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa iyyaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa iyyaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kadhdhab por nje njeri besimtar nga të afërm dhe Firaunit i cili fshitë besimin e tij tha vallë do të vrisni një njeri vetëm se thot Allahu zoti jam ndërsku që ky ka sill argumente qarta nga zoti juaj nëse është gënjeshtar atëherë ati përket dënimi i gënjesës vetë, po nëse është i drejtë atëherë juaj do të godas ti çka pra e saj me të cilët ju kursenot ai. Mërë vetet Allahu nuk e uzon rrugë drejtë atë që të pranë me të këshia të është gënjeshtar. Pra si mund të avras një person, vetëm se thotë Allahu zotë jemë, ndërkohë që ju ka ardhë me provat qarta të cilët ju i keni parë dhe i keni përjetuar, e ato një argumentet të qarta se e është i dërguar e Allahut, andaj besimtari i përkujton ata me dënimin e Allahut Azza wa Jall. Dënimi i cili zbret mbi zullumqtarët që i dalin përballë kundërshtim pejgamberëve të Allahut dhe thirrjes së fesë së tyre, për tek Allahu Azza wa Jall. Ai tha, sura Ghafir ayat 29, ya qawmi lakumul mulku al-yawma dhahirin fil ardi faman yansuruna min ba'sillahi in jana. O popull jam, sot juve ju përket pushteti i tokës, por kush do të na mbrojë nga dënimi i Allahut kur ai dënim të bjerë mbi ne. Ne jemi ka këshillu po dhe i ka tre vrejqen për dënim nëse zbesojnë. Dhe ky besimtari paralemron ata se përshkak të mos besimit, atyre të larguat dhe du të merë dhe që e posedojnë për i pushtetit, sepse nuk ka ndo një shtet që ka punu kundër islamit. Vetëm se njerëzve të ti u është larguar pushtetit dhe janë poshtruar pas krenarisë të tyre nga vetë populli i tyre. Dhe nërrua dhezër, besimi qëtë në pa burë, projekton burë gjigant. Ky person tham që e mban të fshet besimin e ti. Mi po kjo besim e shtyju atë që me gjithë trimërin dhe guzimin e ti, të dhe në mbrojtje Musajt e Lisan. Prandaj, të përjetojmë disa sekuenca nga një besimtar, apo nga një burë besimtar, prej shokve të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, të thotë se si këta besimtar, kjo shëshirja arë, sahabët, kanë shfaqë, të thotë besimin e tyre, dhe kanë dhënë mbrojtje të pejgamberit në një kur askush nuk mund ta mbronte atë sallallahu alaihi wasallam. Dhe cili është ai burr? Është Ebu Bekr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Njeriu më i mirë i këtij umeti pas pejgamberit aslam, më i dashur te Allahu azza, tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe shoqëruesi i tij. Pra, në shpell që e bënë hijretin me Ebu Bekrin radhiyallahu anhu.
Imam Bukhariu ka krahasu mes besimtarit nga të afërm të Firaunit në ndihmën e tij ndaj Musait dhe mes Abu Bekrit, në ndihmën që i jep ai pejgamberit e selam gjatë kohës kur ishte në Mekë. Në fund të këtij krahasimi del në përfundim Imam Bukhariu se Abu Bekri është më i mirë se besimtarit nga të afërmit e Firaunit. Për shembull, në kapitullin e tefsirit në Sahihin e tij, hadithi 4815, Imam Bukhariu përcjell hadithin e Urve ibn Zubejr, i cili ka thënë: i thash Abdullah ibn Amr ibn Asit, më trego për veprimin më të rënd të keq që i dhujtarët kanë bërë kundër pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ai u përgjigj: në kohën që i dërgoi Allahut sallallahu alajhi wasallam, po falin në oborrin e çabës. Erdhi Ukbe ibn Ebi Muit dhe kapit pejgamberin sallallahu alajhi wasallam nga supi dhe ia përdrodhi rrobat në qafë duke shtrëngu fort. Në këtë moment u afrua Abu Bekri dhe kapi Ukben nga shpatulla dhe e largojnë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe Abu Bekri e ka lexuar jetën që ja ka thonën, pra besimtarë i afërm i Firaunit, atyre e te khdurun e gjëmën e jakullu rabbi Allahu qatë gjë e kumbi i bëjnë e rabbikum. Valdo të vresni një jeri që vetëm thotë se Allah është do të jem, tërko që e ka siel shenja qartën nga Zotë Gjellu Ana. Të ndrua dhe zër, prisi besimtarëve Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu ka krahasu midis Ebu Bekrit dhe besimtarët nga të afërm dhe Firaunit që jemi të fulë për ta. E nga ky krahasim thot Ali ibn Abi Talib se Ebu Bekri është më i mirë se ai. Ibn Kathiri përsel nga El-Bezar, nga Muhammed ibn Aqil, dhe thot: një ditë Ali ibn Talib e mbajti një fjalim njerëzve dhe tha: o ju njerëz, kush është njeriu më trim? Njerëzit than: ty o prisi ibn Sibar dhe jam më trimi. Ai tha: sa më përket mua nuk ka patën të një që është ndeshur në dryftim me mua, vetëm se kam ndalë fitim të ndaj ti, por njeriu më trim është Abu Bekri. Njëherë e kishëm ngritur një tend për të dërguar në sëmë dhe than: kush do të qëndroj me pejgamberin Allahut për ta ruajtur dhe mbrojtur nga idhëtarët? Pasha Allahu thot: asnjëri nga ne nuk u afrua përveç Abu Bekrit, i cili qëndroi me shpatën e zhveshur pranë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe nuk afroi dikush prej idhëtarëve vetëm se Abu Bekri ti dilte përpara. Ky është njeriu më trem. Pastaj tha: kam parë të dëgjuar në Allahut në kohën që kapën Qurayshitët, kur njëri e shtrinte tjetri e tërheqte duke i thënë: ti ai që i bëre zotat ton një. Thot Aliu: pasha Allahun, asë njëri nga ne nuk u afrua për të ndërimu për nga me sëram, për edhe që Abu Bekri, të cili dik e godiste, dik tjetër e shtyun të largonte nga për nga me sëram, të thoshtë të mjeri vju, po e vresni, po doni me bjë një njeri, po ama të redoni njeri vetëm se thot, Allahu Azza o Gjellë Zotë jenë. Pasaj, Ali ibn Talib e ngriti robën e ti dhe qau dhe sa mjekër ati u lakë. Pasaj tha: po ju pyës në emër Zotit, a është me i mirë besimtari nga ta afrëm dhe Firaunit, apo ky burë Abu Bekri? Njerëzit heshtën. Aliu tha: pasha Allahun, qëndrimi në një moment me Abu Bekrin është më i mirë, se sa tua ka mbushur me besimtarin nga të afërmit e Firaunit. Ky besimtarin nga të afërmit e Firaunit e mbante të fshehë besimin e tij. Nëse ky burrë Abu Bekri e shfaqi atë hapazi. Allahu akbar, Allahu akbar. Kjo është dëshmi nga Ali ibn Abi Talib, të ndruar vëllazër, por Abu Bekr as-Siddiqun konfirmon se ai ka qenë njeriu më i mirë i këtij umeti pas pejgamberit sa më se ai radiallahu anhu është njeriu më trim, më i guximshëm pas pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E pas gjithë kësaj vin shijet e këqij, rafidit dhe mallkuin Abu Bekrin mëngjes dhe mbrëmje namaz, Allah e ruajt. Allahu azza wa jall i vraft. Zoti xhella wala wa dash hakun, nëse janë dërguar shumë nga e vërteta. Të ndruar vëzër, besimtarët që fshehu besimin e tij e këshilloi popullin e tij me butësi dhe i përkujtoi ata për mesit të Allahut azza wa jall, nëse ata i nështruan sa i thirje dhe këti të dërguarit Allahut Azza wa Jall, për ndryshën nëse nuk i nështruan i predenimi i Allahut dhe normal e ndë pa shfaqur hapdhazi besimin e ti. Kur Firauni dëgjoj fjallet e besimtarit reagoj me njëherë, Allahu tha në surën Ghafir edhin se nun: kale Firauni ma urikum illa ma arahum ma dikum illa sebi dhe rëshad. Firauni tha: unë ju të regoj vetëm atë që shodhe ju dhe zoj vetëm në rrugën e drejtë. Dhe thot: ajo të kësile unë një ofroj për të avroj Musajin është rruga drejt, rruga për të arrujt fejnë tonë dhe sigurin tonë. Të ndrua dhe zërë, besimtoni që mbante të shetë besimin e ti filloj të fliste, por këtë herë duke e prelemru, duke i friksuar dhe duke e përkytuar popullin e ti ma të që ka ndodh me popujt e tjerë zullumqartë më parëshën. Pastaj që u ngritën dhe u rënuan
bën padrejtësi, dhullum dhe u shkatruan, mbi zëtruan mirë po prapë u shdukun. Së kur donë të ti thosht atyre se i menquri është ai që marë mësim nga të tjerët dhe përmisohet. Shikoni, të kushtojmë pak vëmendje këti besimtare, kur fliste para Firaunit, me kaqë të rimëndri gjigante. Thot, i cili paraqitej se nuk i friksoj as pak Firaunit, për kundra zi i friksoj Allahut Azze u Gjell, dhe më përshete vetëm të Zotit Gjelle u Ala. Allah përshkujti këtë njarje në sunë Gafir. A kalli lëdhi amën e jakomin një khafu aleku mithri e mele hazab. Shembol, mithri dhebi komin uh, u adi u themudu e ledhine min ba'dihim, om Allahu ju dhe dhulme lë lebat. Wa ja komin e khafu aleikum jomet të nad, jomet të walluna mudhibije ma lekum min Allah min asim, u me ju dhe lëlehu fa ma lu min hadë, u lakad gjaekum Jusuf min qabul bil bejnat, fa ma zildum fi shekki min ma gjaekum bih, hatta idha halek kultum leja bath Allahum ba'di rasula. Kedharik ju dhe Allahum enu ha muslifu murtab, e ledhine ju jadilune fi ahti lahi bagiri sultana taum, kebura ma aqtar inda Allahum dhe ledhine amanu, kedharik jatbu Allah ala kulli qalbi mutakabin jabbar. Atëra ai që ishte besimtar tha, o popull jam, unë friksohem që do t'ju arrij dënimi i Allahut. Njësoj si popullet më parshëm, ashtu siç ka qenë për popullin e Nuhit, fiset e Adit, Thamud dhe për breznit pas tyre. Allah nuk synon asnjëherë të bëjë padrejti rrugëve të tij. O popull jam, unë friksohem vërtet ditës kur do të thrasni njëri tjetrin. Ditën kur nga frika do të ikni prapa, pa pasur askënd, që të mbrojnë nga dënimi i Allahut Azza wa Jall. Atë që Allahu shpi në humbje nuk mund ta uzoj askush. Shumë kohë më parë juve ju pati ardhur Jusufi me prova të qarta, por ju vazhdimisht dëshonit me atë që ju kishit sjell ai. E kur ai vdes, ju thatë Allahu nuk do ta nis më ndonjë dërguar pas tij. Ja Allahu Azza wa Jall, kështu e shpi në humbje çdo kënd që kalon kufit në të qija dhe dyshon. Ata që kundërshtojnë shpallet e Allahut pa pasur asnjë argument prov janë të urryer në sytë Allahut Azza wa Jall. Në sytë atyre që besojnë, kështu Allahu ia vlos zemrën çdo mendje madhe dhe çdo kriminal. Të ndonë besimtar, pasi ky besimtar e friksoi popullin e tij dhe i përkutoi ata me dënimin në jetën e kësaj bote, dënimi i cili zbret mbi zullumçarët që armiqsojnë evliat Allahut Azza wa Jall, po ashtu i përkutoi me dënimin e botën tjetër. Pasi dëgjoi këtë fjalë, Firauni u ngrit të fliste, por këtë herë duke u tallur dhe përqeshur mosonja e Islam. Ai përdoi një dredhi dashë keqëse, një marifet iblisor, shejtanor, Allahu na ruaj. Me të vetë me qëllim që të shpërqendron të largon të njerëz nga besimin e Musajin, dhe thot nga besimi që thristën të Musaj al-Islam. Allah ma zhërë të regon këtë qështë në surën, njëtë në surë, ajetët më poshë në vazhdim 36-37. Më kohë në Firaunu, ja ha ma në blili i sërhalli abli i ablu në esbab. Esbab e samawati dhe tala ila ilahi Musa u ini le dhunu u kathiba. O kathë dhe ke zunin e li Firaunu su amali o sudani sabir o ma kajdu Firaunu le fitabab. Dhe Firauni tha, o Haman, ndërtoma një kull që ti arri rrugët, rrugët e qilët e të shohë Zotin e Musajit, sepse jam i bindur sa i Musaji është duke gunjë. Kështu Firauni t'i u dukën të bukura veprat e ti të shumtuara, dhe u shmangë një herë për gjithmonë nga rruga drejtë. Mirë po, dredhia dhe kurtha ti e qoj vetëm në rënim dhe dënim. Pasi Firauni foli dhe shfaqi dredhinë e ti dësha keqës e kurthe për njerëzve, besimtore më këtë të flasë për këtë herë a e shfaqi besimin e ti. Dhe me një guxim që e karakterizon të filloj të usanon të njerëzve rrugën e drejtë. Allahu Azza wa Jall thot vazhdim të kësaj sure ajeti 38 deri në 40. O qali ladhi amana ya qawmi tabi'uni ahdikum sabila rashad. Ai që ishte besimtar tha, o popull jam, më pasoni që ti udhëzoj dhe shpinë në rrugën e drejtë. Ya qawmi inna ma hadhihi al-hayat ad-dunya mata' wa inna al-akhirata hiya dalul qarar. O popull jam, vërtet jeta kësaj bote është vetëm kënaqësia e përkohshme. Nëse jeta tjetër është shtëpi e përhershme. Men amila sayyatan fala yuzza illa mithlaha wa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaika yadkhuluna al-janna yurzaquna fiha bighayri hisab. Ata thot ky besimtar, ata që bëjnë punë të këqija do të dënohen vetëm sipas veprave që kanë bërë, ndërsa ata që besojnë dhe bëjnë punë të mira, qofshin meshkuj apo femra, do të hyjnë xhenet, ata do të begatuhen me vërtetë të panumërta. Ky besimtar, si e shohim, u asiron njerëz rrugën e drejtë. Nikosisht u asëroj shkaqet që të ndihmojnë për ta pasur dhe ndjekë këtë rrugë. Ato janë njohja e realitetit të dunjos dhe botës tjetër. Andaj kush bëhet asket në këtë dunjë dhe dëshiron synon botën tjetër, dhe është i qëndrueshëm në këtë rrugë, do të jetë i suksesshëm. Nëse kush jep pa dunjos e dëshiron atë dhe harron botën tjetër, ai privohet nga pasimi i kësaj rrugë të bekuar. Më pas ky besimtar ia popullit vet atë që është përgatitur për njerëzit e veprimir dhe tek 100
prej mërësive dhe dënimit të Allahut Azza wa Jalla dhe kiametit. Pastaj i tha: "O ja qaumi ma li yad'ukum ila an-najati wa tad'un ila an-nar? Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bih ma laysa li bihi 'ilm wa nad'ukum ila al-'aziz al-ghaffar la jarama anna ma tad'unani ilayh laysa lahu da'watun fi dunya wala fil akhirah wa anna maradana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabun nar." فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. سورة غافر آية كاتتة نيودين كاتتة كاتر او بوبليم چكاش كيو اون يثراس نشبتين درسا يوم مثرسن ازجار يوم مثرسن چه تموهي الله ذاتي ششوية تي نادرين زودة تير برتا تسيلة نوك دي ازجار درسا اون يوم بيثير تادروني تبلوتفوششم بلوتفوششم من فال سينماد الله نزوجل با دشم زوتوا dhe të cilëve mufton ju, nuk mund të lutësh as këtë botë, as botën tjetër. Kthimi jonë është Allahu, ata që të projnë me të këqia do të jenë banorë të zjarrit. Ju së shpejti do të kuptoni atë që ju po ju them. Unë që shëntime ja le Allahu të zëgjë, sepse ai është dhe vërtet robërit e vet isha. Të duha vëzër, kur Firaunit ju bë e qarë se ky njeri ka besuar tek Musaj e Selam dhe ka pasur rrugën e ti, i ngritën kurth ati dhe për pak se nuk e vranë. Thetë Allahu Azza wa Jall, surën Ghafir 45-46, فَيَقَاهُ اللَّهُ سَيَّتَ مَا مَكَرُوا وَحَاقَ بِآلِ فِرَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ النَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ وَأَدْخِلُوا آلَ فِرَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ. Dhe Allahu ruajti ato prej të qijeve dhe kurvat e Firaunit, ndërsa i thartë e Firaunit i kaploi dënimi i vrasht. Ato do të çuohen para zjarrit mëngjes dhe mbrëmje në jetën e varrit. E kur të vijë dita e Kiametit do të thuhet: "Hidhni i thartë Firaunit në dënim të rënd." Dhe kjo është përfundimi i kufrit, jetën kësaj bote dhe i shirkut dhe i idhujtarisë. Faraoni dhe ndjekësit e tij u mbytën nga mbytja për në dënimin e varrit, anar yuradhuna li yaghduba wa ashiya. Ata do të çohen para Zotit mëngjes dhe mbrëmje në varr dhe do dënohen. Dhe nga dënimi i varrit do të shpihen për dënim të zjarrit të xhenemit, e së dhënë më kesh ushqim. Për dashuri Allahu tha: "O ju me të qumë sa do të dëkhilu ala firun shadal adab." Kur të vitit e Kiametit do të thuhet: "Hidhni i thartë Firaunin në dënimin e të rënd." E në gjëhnem, jo vesh paria Firaunit, po dhe i dhëtarët, jo besimtarët në mëgjësi, do të malku një i tjetëri. Allah thot për këtë malkim të tyre që të gjabojnë, surë Al-Araf, ajeti 38, kullama dekhalet ummetu lanet uhteha, hatta i dhe dara ku fija gjemien, kallet ukraum li ulahum, rabbena ha ula i dhaluna, fatim dhe adhebën dhefëm në në nërë, kallet i kullin dhefu ula kile ta lemun. Kur do që një popullu të hynë zjarë, do të malkuj të tjerët, që kanë hyrë për ati. Dhe kur të dobuan gjithë atje, atër fundi i tyre do të thonë, do të tashë në fundet të thonë atyre të parëve: "Zotë jonë, këta ne kanë silë në humbje, prandaj jetë u dinim të dëfysht." Allah do të përse cilin nga ju ka dinim të dëfysht, por ju nuk e dini dhe nuk jeni duke e kuptu. Për mësimit dhe mesajët edhe të bitë që dhe mund të përfitojmë nga sëruja besedarë me Firaunin dhe të i vazhdojmë me gjithë në ashme. Inshallah, a Zotë dhe mësimiri, alhamdulillahi, rabbil alamin.